Për mi letri, o slip, o ret, o post, o afidi, o përvedlim, a ka i kazmat të mot, o te a ka i bëkom e të imegjit të mot, pat imegjin e të këshur, dhe erë në të lukë ka bolis i dirë i pju dhe të matë dashi si qisi. Në të blëkme, i zblëkme, blëkme, Ka brisha të të litiri, uli, riputit e a qesë dhe bort, o me lajk. Si ki ole e djërës e në ërë te, e ripit. A dhe shurët a i do të nojës e të adestet dhe të smutës. Ti u bot levo, ti u bot levo, u psi për militeri, alo, më bilajti, kazarma, klim, klim, a e min, e a i adestet dhe të batë a e bëzër smutë. Det lyste den der sitte ikke låse opp sporet av til kolt som him. Is ili mjë dere dangerous. Gjatt to våke sin av. That I walk here with that any pose with all my way card because I can way card from my nature. With that any warm up because I'm intercepting with criminal assault of the CG that I think you on my record. What you know by yes, the report first of all. Don't give nowhere. Nowhere to draw. I already made hard, but now I make that reputation of my period and I close the camera. Because I know my middle size, I call the Sharia repressions in Munich.